Mbi 30 vite në mërgim i la për Kosovën. Arben Leci, i cili përgjatë kësaj kohe kishte jetuar dhe punuar në Angli, më në fund vendosi që të kthehet dhe të jetoj në Kosovë, përkatësisht në Koliç të Prishtinës. A i tregoj arsyet që ai dhe bashkëshortja ti morën këtë vendim. Një kohë gjatë ngërbet, thamë të vim sa dhe pak, minimu këtë vës, edhe më këti vend të unë. Po ngërbeti nuk është i kala e shumë tash pare, ka, kush punon me ndërnë me mund bën një diqka, po një jetë si në Kosovë nuk ka. Po ashtu, ai ka dhe një mesazh për të gjithë ata që jetojnë jashtë vendit, e po ashtu edhe për ata që duan të ikin nga Kosova. Kush ka, mirë është marrë me investue. Ta çdo vend let nuk është, po ja vlen marrë me provu. E, për këta këtu, ta me përnu sa ma shumë e me ndërtu këtu. Se edhe për endimi, ku të shkesh, a e merë një rrugë matë madhe, po ki hergjime matë madhe. Kurse bashkëshortja e ti, Safetja, tha se ende i ruan traditat. Nuk ka qenë e shtirë të vendosme, se gjithmonë jemi kanë të mendimit, mos më këthyje, me badi që kanë vendin tonë, kështu që ja arretëm dëshiren që kemi pas, nuk ka qenë e vështirë. Ati e mu jeta nuk më ka pëlqyrje, jemi kanë largë familjes, largë vendit tëmë, kanë pas gjithmonë dëshirë të këthyjem që tjetoj në vendin tëmë. Çifti, i cili u kthye të jetojë në Koliç të Prishtinës, ka investuar në një biznes në të cilin kanë të punësuar 10 punëtorë e që presin më shumë për krahje nga shteti.